Seansi e më e mirë. Çu janë të dy fundi një cikli për mendimin tim. Pra, që duhet të ishin në nisjen e një tjetri. Janë të dy që mbajnë njëri tjetrin, pra është njëri pa ekziston tjetri kandidat dhe është njëri kandidat pa ekziston tjetri, se po mos kishte një Trump nga ana republikane, nuk do ishte Biden-i dhe po mos kishte Biden, nuk do ishte as Trump-i. Por është mbyllje një cikli që besoj fillon diku me rënjen e murit Berlinit dhe me ëndrrën amerikane, pra një biznesmen si Trump i arrit bëhet dhe president i Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra përfundimi i kësaj gjë. Ajo që është e rëndësishme për mendimin tim është çfarë vjen pas këtyre 4 viteve. Kush do jetë e ardhmja Amerikës, sepse nuk është as Biden as Trumpi e ardhmja Amerikës. Ok, ekonomia ka qenë më e mirë. Si shto ceno, gjatë mandatit diskutim, të Trumpit. Ato që rrëzoi Trumpin ishte pandemia, apo dhe sistemi se si shkuan zgjedhjet. Por nga ana tjetër, polarizimi që ka ndodhur në 4 vitet e Trumpit nuk ka qenë ndonjëherë në Amerikë. E ndjeje ndasin si të prer ajrin, të prer me thik. Ok, Washingtoni, po New York njërë që është zemra Amerikës, pra është pikërisht çfarë është Amerika, aty ku ndërthuren gjithë kulturat e mundshme. Në moment që ishte Trumpi president, e ndjeje ndasin me thik, pra një polarizim ekstrem, dhe jo vetëm për shkak Trumpit, dhe për shkak të demokratëve. Sepse në moment që u zgjodh Trumpi në 2016, në qoftë se mbani mend, është hera e parë që kundërshtarja, Hillary Clinton këtë rast, pra kundërshtari, nuk del bëj fjalimin e pranimit humbjes. Por doli shefi i fushatës, Podesta, tha, do kemi një deklarat në ditën vijim të zonjës Clinton. Pra që në atë ditën e zgjedhjes, filloi polarizimi, ndarja. Ishte diçka që nuk e pranonte dot. Ishte fajin Trumpin besoj për këtë? Tha shpa e të dyve. Asnjëherë faji s'është asnjëherë i njërës pari, është gjithë dyve. Është gjithmonë i të dyve. Mbaj mend CNN-in kur shifnin fundin e garës, thonin a ka ndonjë rrugë ku mund dali Clintoni presidente, pra se nuk i dinin llogaritë, nuk e pranonin dot që Trumpi të ishte president. Pra ndasia është shumë e keqe. Dhe këtë gjë vuan e gjithë ndasia ka ekzistuar që përpara se ti ke rastin edhe presidentit Obamës ku republikanët i quhen armiq popullit amerikan. Ke edhe më përpara me Bill Clintonin, edhe ka qenë krau tjetër ka ekzistuar, betejat politike ekzistojnë. Unë kam studiu dhe kam jetuar në Amerikë. Po këtë nuk, që po të vërteta, nuk është ndasia si që ke deklarata publike të Obamës, ke edhe në fushata elektorale të cilët i akuzon të republikanët si armiq të popullit amerikan. Shiko, një drejtuese lart, një drejtuese vetes për shembull Hillary doli dhe tha që të gjithë ata që më kanë mbështetur mua do të mbështesin Barack Obama pavarësisht se fushata më sërish është shumë ashpër. Patjetër, ka qenë fushata shumë ashpër. Ne kemi ndonjë gjë të madhe edhe ne që të analizojmë çik Amerikën me gjithë respektin që kam për të gjithë. Por